Bak kavlanı aslım ama mesela bu. Ah ne olan eskavun tabi la servis hani o zaman. Hep. Hep duruyor si. Hutat ya hon. Se kur njerëz jo më po heq. Huti hot. Ce tu iară pasi ăsta, cu sperec. Odet, ses, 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 ses. To e. Ses, a pun bun pentru. Ses, ses. Odet. Doi, mașallah să vii tot de to e. Ce cu greva? Tu ce? Ai e sau? Ne spia cu gani, ok. Rahavi. Ne adresă crita hon. Po qëra, së më janë me si në për një hanë konkurse. Së? I ke posë një dy vejë pra kriminalit ti. Pa shua vejë pra kriminalit, ku më drumë bjanë, në Allah hirë. Pa, aja këndër lizit. Pa, e se edhe ti kërë e konë i vëngin, a ti që avat në vjerë, drumë së dojës, të pas lizit, e? Pa, që ajo konë e shkuar e arruar, ti më mërë të shkuar. Ani, po më pëllit? Që shë të zili? Mino, mi. Të tjerë, të jamë me që Petëm që aty në herë. Petëm që aty në herë. Jo, të ajë se më koqa me lejë ty. Ma, hiç bat dora s'ka kuptim kur më ka thënë. Petëm më ne. Ani apo vjen më nejt. Po vjen, vjen vetë kur të kryn ndrimin, më ne as çdo. Do. Re. Doj. A po shëvi pikë kokë. Ai më gjor vetë. Ti. Çfarë dëra? Ai më gjor vetë. Që gjithë, apo do në RFR futbolë, në s'ka si du të njerë, tre, tre, në ta nuk i kri, ta nuk... Bo, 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 daj go, daj go, bo, doj, doj, bo, bo, doj, doj, bo, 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 jes vazhdo, jes vazhdo të lutëm. A, pëtë, bo, rrash, ma, ja. Ka dole me së dresi kini, së dresi, ta u. A, ne, ole. Jo, ja, ja. Ti sa më po do kësaj doj. Ti s'mbaq shumë bon nervoz, mos e detyrë jam. Po ani ç'i kam shumë bon politik. Oh, mo mo i sjellë dy tre herë mos zgjon tim. Doj. A po ç'të bu? Po vë guz më radoj. Sa më doj? Ç'a ka të doj? Sa më ç'të po ka për të? Ai jemi ne. Omlo. Ç'o vë tani më? Ku jam ma? General ta. Ai zon. Çu skam? Milosh ti çuje? Jon më mirahat. Përshëndetje. Përshëndetje. Ai mirë. Zog zënderuar. Mirë fajin deri. Ai mirë. Ti vetë nonën babën. Oj bonet e mirushës. Oj bonet e mirushës. Ja të shënim. Se da të zak ta un ça at lush. Ça bonë se vini. Do të jam në kampion të mbi shpejt se jam. Ne drabe të shitemi ma bon ta un ça at lush ta un. Që me se po thonë, që kjo gjipa, që të shtetin e kontrolën pasha, shpirtin e nërës. Kam mandan sekretor shtetin. Na vjen mirë, na vjen mirë. Të zokë ja për ndërë. Po pësa, po duhet. Me që pak. A ke mund... Jo, ja, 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 të zokë, që ku e kom kaloshin, të zokë, gjere, ka të rrenë. A mi do s'ka të hongë qa atë zemër të hongë qa. Me në sepër mërë. Hej, a ki me atë tezën ti? A dhe ju s'ka në? A është e fort? Po të e. Ba, përshtojt është në ta. Që në zërë? Pa shumë. U ishtë tuk. Ezbre, kërush. Ezbre. Që në fardoj, unë shërdoj të në ditë. Hej, po shpirtin e nëmë nësi që me ka poqë me fili koqët, që edhe e kotë tjesë. Nga më kuni. Tu bre Leona. Thirë sa tezën edhe parkon është tezë po zonë. Zëri atë. Me stilo gutu. Po jam në era, po vjen. Gutu po shpirtin e nonës, gutu. A se kemë buknosh, ej, të zot. Hajde, po vjen më rendi. Vetëm të zot. Leona, hajde, atë zot. Po çfarë tezë po? Po të zot. E, po se rashi. A po nin të zot. Po shpirtin e nonës jeni. Po, ai e sigurt. Po sigurt e toj. Çfarë? Merë listën. Çfarë po?
Ka përka vushin, edhe onër, onër, mos, ej, onër e gjatë ka përpasi. Edhe mos, mos jelë. A këthejë? Po, këthejë.